Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Ka shkuar në 33 numri i të prekurve me koronavirus në vendin ton. Nga njoftimi zyrtar i një dite më parë, u mësua se rastet e reja janë në Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Rrogozhin. 8 prej pacientëve janë të shtruar në spitalin infektiv nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rrogozhina. 25 raste janë vetë izoluar në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Ne kemi pjesë nga deklarata e zëvendës ministres së shëndetësisë Mira Rakacolli. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 33 raste, nga të cilat 8 janë të shtruar në spitalin infektiv dhe që janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rrogozhina. 25 raste janë të vetë izoluar në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Tiranë 19 raste, në Durrës 5 raste, në Lush 1 rast, në Elbasan 2 raste, në Fier 4 raste, në Rrogozhin 2 raste. Pas testimit të kampionit të parë të 50 mjekëve dhe infermierëve në spitalin e Durrësit, të cilët rezultuan negativ, Instituti i Shëndetit Publik ka vazhduar me gjurmimin e kontakteve, marrjen dhe testimin e mostrave të reja të stafit mjekësor në spitalin rajonal të Durrësit. Në bazë rezultateve që tashmë kanë dalë, nga kampioni i dytë i mostrave të marra, 39 mostra të mjekëve, infermierëve dhe pacientëve, vetëm një mjek rezulton pozitiv, i cili nuk ka simptoma. Aktualisht është i vetë izoluar dhe po hulumtohet më tej. Lëvizja e kufizuar në kuadër të parandalimit për përhapjen e koronavirusit në Tiranë ka bërë që qyteti të jetë më i boshatisur se kur. Gazetari ynë Ermal Via ndodhet pranë një post bloku policie dhe do të na jap detaje se si po vjon ky proces për qarkullimin e automjeteve. Ermal, të përshëndes, si duket situata? Ka patur automjete të cilat kanë thyrë rregullin e policisë? Atëre Brigena prej mëngjesit të sotëm, ashtu siç kemi raportuar edhe më herët, janë 16 postobloqe apo pika policie të cilat kanë kontrolluar pothuajse të gjitha mjetet të cilat qarkullojnë në rrugët e Tiranës. Deri në këto momente kanë qenë të paktën 50 drejtues mjetesh të cilët kanë thyer rregullin e policisë të vendosur një ditë më parë për mos qarkulluar pa marrë lejen e organet kompetente. Pra kanë qenë të paktën 50 drejtues mjetesh. Ndërkohë në patrullën në cilën u ndodhem këtu në zonën e ish-bllokut është një patrullë që siç duket edhe nga planet, është duke verifikuar pothuajse të gjitha mjetet të cilat qarkullojnë në këtë zonë dhe duhet që të paraqesin dokumentat pranë punonjësve të policisë, të cilët ja vendosur në këtë pikë kontrolli. Ndërkohë, më herët ne kemi mundur të dalim me kameran tonë dhe të pyesim qytetarët përse ditën e sotme ata kanë vendosur që të dalin nga banesat e tyre dhe mos qëndrojnë të izoluar. Shumë prej tyre kanë përgjigjur që kanë patur punë apo kanë qenë të detyruar që të dalin jashtë ambienteve, por për më tepër le të ndjekim sinkronet të cilat ne kemi mundur të intervistojmë qytetarët ditën e sotme. Përse nuk keni qëndruar në shtëpi sot? Unë pse të qëndroja? Unë bëj këtë punë çdo ditë. Nuk isha në shtëpi, kam qenë kemi këtu poshtë. Kam në punë. I shërbevit spitaleve, dhe për farmaceutike, për ikim kënë pa makinë. Sepse jam në punë, prandaj. I work in one embassy. Punoj në një ambasadë këtu, nuk mund t'ju them më shumë, por na duhet të ndihmojmë qytetarët tanë. Po ikin në punë? Marr bukë për fëmijë. Shumë si. Punët janë mbyll, bankat mbyll, çdo gjë mbyll. Do bëjmë një veprim financiar, s'kemi gjë tjetër për të bërë. Shtëpi po ikem afër, isha afër jam, po shkoj në shtëpi. Për bëj çik pazar. Për kaq. Ja, bëm bazar, blem alkool, blem mazë. Kisha një hall kështu personal. Nuk jam i bllokuar në shtëpi, po për momentin kam dalë në fjalë. E kishin të domosdoshme, s'kishim, edhe kaq që do shkojmë në shtëpi. Marajër. Kam dalë në rrugë, mbaj distancët me njerëzit, se s'mund të rish dot. Edhe në shtëpi, po duke marrë masat sigurisht. Për shëtitje. Kanë qenë këto disa prej reagimeve të qytetarëve pas situatës së krijuar tashmë në kryeqytet me ndalimin e automjeteve, por edhe mbylljen e disa prej ambienteve publike nga zona e ish-bllokut, ku ishim me gazetarin ton Ermal Via. Do të kalojmë në një tjetër pikë me gazetaren Erikleda Dorezi. Erikleda, si duket situata ditën e sotme?
Po Brikena, unë në fakt jam pozicionuar tek zona e quajtur si Nëntkaçet. Tirana sot në fakt është bosh, të vetmet automjete që shohim në rrugë janë ato të policisë, ato të mediave, ato që bëjnë transportin e mallrave, por edhe ato që transportojnë personelin mjekësor. Janë të gjitha automjetet të cilat kanë një autorizim të veçantë nga Drejtoria e Policisë së Tiranës për të qarkulluar në rrugët e kryeqytetit pas urdhrit të kryeministrit për ndalimin e automjeteve në Tiranë edhe në Durrës. Në fakt të vetmit automjete janë ato që sapo thash më sipër, ndërsa në rrugët e qytetit janë të gjitha bosh dhe vetëm qytetarë të cilët lëvizin, por edhe ata të paisur me maska dhe doreza. Ka një ndërgjegjësi me sa duket tek shqiptarët për të qëndruar në shtëpi deri diku dhe për të dalë i mbrojtur në rrugët e kryeqytetit. Është kjo pamja që ofron kryeqyteti sot, Brikena. Në fakt mirë është, duhet ta themi dhe ne si media, që qytetarët të qëndrojnë në shtëpi, të dalin sa më pak vetëm për nevojat më kryesore, për blerjen e ushqimeve dhe vetëm të dali vetëm një person në rrugët e kryeqytetit për të mundur COVID-19. Janë masa të ashpra, por që na shërbejnë gjithsecilit. Qyteti është bosh, le të shpresojmë që nuk do thyet rrekulli edhe në ditët në vijim. Sigurisht ne urojmë që të vijojë e tillë situata patjetër për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Erikleta, të falenderoj për detajet që përcollen në studio. Në fakt, nga Tirana do të shkojmë në qytetin e Durrësit, një tjetër pikë e rrezikuar nga përhapja e koronavirusit, ka patur edhe aty të infektuar. Do të lidhemi me gazetaren Enkeleda Arapi. Enkeleda, ne kemi patur një tjetër komunikim në edicionin e orës 9, si vijon situata në këto moment? Apo respektohen rregullat? Në fakt, Brigjen Durrësi është kthyer në një shtet rrethim për sa i përket qarkullimit të automjeteve. Patrullat të shumta policia vendosur në pikat kyçe të qytetit. Në fakt nuk është lejuar asnjë automjet i qytetarëve në mënyrë të paautorizuar me herë nga policia të qarkullojnë në rrugë. 5 persona të cilët kanë tentuar, ata janë ndaluar nga patrullat e policisë për shkak se ata ndodhen të shumtë në numër në terren dhe askush nuk mund të qarkullojë në rrugët e Durrësit pa u pikasur nga ana e patrullave të policisë. Ndërsa sa i përket lëvizjes së qytetarëve, janë të pak persona që kanë dalë në rrugë, janë më tepër mosha e tretë të cilët po shfrytëzojnë temperaturat e larta, por gjithsesi Durrësi duket sikur i është bindur urdhrit për të mbyllur në banesat e tyre dhe për të shmangur dalje të paktën në këto 3 ditë të caktuara nga ana e qeverisë si mas parandaluese për përhapjen e koronavirusit. E qartë, kjo është një informacion pozitiv. Falenderoj Enkeleda për detajet dhe panoramën që na sollen nga qyteti i Durrësit. Në fakt, jo vetëm Tirana dhe Durrësi janë shtetërrethim tashmë, por janë 8 qytete sipas njoftimit të bërë nga kryeministri Edi Rama, të cilat do të ndalohet qarkullimi i automjeteve. Vetëm autoambulancat, policia dhe mjetet që transportojnë mallrat do të lejohen. Tirana dhe Durrësi do të vendosen në karantinë duke u ndaluar çdo hyrje dhe dalje e automjeteve private apo të transportit ndërurban drejt këtyre 2 zonave apo drejt zonave të tjera të vendit nga këto 2 qytete. Urdhri i qeverisë u bë i njohur nga kryeministri Rama dhe nis të zbatohet nga ora 6 e mëngjesit të ditës së premte deri të dielën në mesnatë. Por ndërkohë do të mbyllet qarkullimi gjatë këtij harku kohor edhe për mjetet urbane dhe ato private në qytetet e Shkodrës, Lezhës, Elbasanit, Lushnjës, Fierit dhe Vlorës. Qarkullimi në këto territore do t'i hapur vetëm për autoambulancat, automjetet që kryejnë funksione shërbimi shtetëror, apo ato që transportojnë mallra. Në vendimin e qeverisë saktësohet se nëse në makinat e punës së personave që do të lejohet të qarkullojnë në këto 3 ditë, nuk duhet të udhëtojnë familjar apo të njohur të tyre që nuk kanë lidhje me detyrat shtetërore, pasi nëse evidentohen raste të tilla, do të ketë sanksione të rënda. Për të gjithë ata udhëtarë që kanë si destinacion aeroportin, drejtuesit e automjeteve duhet të tregojnë në postobloqet e policisë biletat e fluturimit apo foton e biletave të personave që do të mbërrijnë në aeroportin e Rinasit. Ndërkohë kryeministri bën një paralajmërim për të gjithë sipërmarrësit e bizneseve, si fasoneria apo call center. Janë të detyruara të respektojnë të gjitha distancat teknike të sigurisë dhe të gjithë elementët e sigurisë për çdo punonjës. Në rast se kur të rifillojnë aktivitetin, do të konstatohet se nuk kanë kryer të gjitha detyrimet, jo vetëm që do të mbyllen, por do të marrin përsipër kompanit çdo kosto
të kësaj mbyllje. Këto masa i shtojnë atyre të ndërmarra një ditë më parë ku vendos mbyllja e të gjitha bareve dhe restoranteve në Tiranë dhe Durrës. Të gjitha këto për të minimizuar çdo mundësi të përhapjes së koronavirusit, që pas evidentimit të rastit të parë në fillim të javës, po një rritje të numrit të prekurve çdo ditë. Kryeministri Edi Rama ishte në një lidhje live mbrëmjen e kaluar në emisionin Opinion, ku ka folur në lidhje me masat e marra ndaj koronavirusit, masa që sipas tij janë marrë në kohën e duhur. Ai ka theksuar se mjekët janë të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme, teksa ka dhënë një mesazh edhe për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Bashën, i cili po ashtu ishte në një lidhje të drejtë për drejtë me emisionin Opinion. Ndjekim një pjesë të deklaratave të tyre. Ne kemi vepruar në kohën e duhur sepse askush në asnjë rast nuk ka reaguar me masa drastike përpara shfaqjes së virusit në territorin e vet. Nëse mbyllja e kufive do të pengonte virusin që të hynte në një vend, atëherë do të ishte fare e pamundur të kishte ndodhur murtaja e shekullit e mesjetës, kur vdiqen miliona vet dhe i vetmi mjet për të udhëtuar ishte karroca. Kjo nuk është koha për opozitra, për task force opozitare, për platforma opozitare, për propozime opozitare. Kjo është koha për të qenë një. A do ishit ju të gatshëm që të bashkëpunonit me kryeministrin? Mendoj që duhet kalojmë përtej fasadës. Nuk ka vend. Jo, nuk po them për fasadë, po them për një gjest sinqert. Kuptova përgjigjen. Nuk është çështje gjestesh dhe nuk është çështje fjalësh të kota. Tani na duhen mendje esull, na duhen këmbë në tokë, na duhen vendime të forta. Kriza kërkon jo të përgjigjesh, por të ecësh një hap përpara. Dhe intensiteti i masave nuk mund të fillojë pas shfaqjes virusit. I kam kërkuar qeverisë të ndërmarrë masa dhe ndoshta edhe nga kompleksi që shfaqi zoti Rama tani, pse ja kërkoi publikisht, nuk i ka ndërmarrë këto masa, po për këtë në fakt dëmtojnë qytetarët. Mars-maj të këtij viti. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se po tenton që të fusë të vërtetën në karantinë. Përmes një deklarate të shpërndarë për media, Celia Blu thotë se kreu i qeverisë nuk mund të fusë dot në karantinë të vërtetën dhe opozitën. Sipas demokratëve, Rama po bën gjithçka që të politizojë denoncimet e opozitës që nxjerrin në pa dështimin e qeverisë për të përballuar situatën e krijuar nga koronavirusi. Këto ditë opozita ka akuzuar qeverinë dhe kallëzoi në SPAK ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu se në dieni të plot e shpërdorim detyre ka shpërndar 1.200.000 maska të skaduara ekipeve mjekësore. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë ka miratuar një vendim i cili detyron bankat që të pranojnë shtyrjen e pagesave të kësteve të kredisë për individët dhe bizneset të cilët kërkojnë që të mos paguajnë për periudhën mars-maj të këtij viti. Banka e Shqipërisë ka vendosur të shtyjë deri në 3 muaj pagesën e kësteve të kredive për individët dhe bizneset të cilët nuk kanë mundësi të shlyejnë detyrimet për shkak të mbylljes, si pasojë e masave të marra për izolimin e koronavirus. Burime për televizionin Klan bën me dije se gjatë kësaj të enjteje është thirrur një mbledhje e jashtëzakonshme e Këshillit Mbikëqyrës, i cili ka miratuar një vendim që i detyron bankat dhe institucionet financiare që të lënë si alternativë të biznesit apo individëve të zgjedhin nëse duhet të paguajnë apo jo këstin për periudhën mars-maj 2020. Kjo e drejtë bën që individët të mos ngarkohen me penalitete dhe vonesat e 3 muajve të mos bëjnë që kjo kredi të klasifikohet me risk e të provizionohet nga bankat. Burime zyrtare theksojnë se vendimi ka të bëjë me shtyrjen e afatit të pagesës, por jo me faljen e kësteve të kredisë. Një ditë më parë, guvernatori Genceko dërgoi një letër bankave të nivelit të dytë, ku i kërkoi solidarizim me situatën ku ndodhet vendi nga prekja me virusin COVID-19, duke shtyrë këto pagesa. Ndërsa këtë të njëjtë, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Qendrore vendosi që kërkesën ta kthejë në një normë detyruese. Do zhvendosemi tani me informacionet më të reja që vijnë nga Kina, ku infektimet kanë rënë në minimumin absolut me vetëm 8 raste të reja të prekurve me koronavirus në 24 orët e fundit. Brenda kësaj periudhe janë regjistruar 7 të vdekur. Në Itali situata vijon të jetë kritike. 9 ekspert të shëndetësisë mbërritën me avion dhe do të shërbejnë si këshilltar në betejën kundër koronavirusit. Gjithashtu vendi është furnizuar me 31 tonë ndihmë mjekësore. Viktimat janë mbi 1.000, ndërsa numri i të infektuarve ka arritur mbi 12.800. Autoritetet e Katalonjës kanë vendosur në karantinë 4 qyteza me rreth 70.000 banor në total. Spanja numëron 55 të vdekur dhe afro 2.800 të infektuar.
ndërsa në Shtetet e Bashkuara autoritetet i druhen infektimit të presidentit Trump. Pas javën e kaluar, e bia Ivanka, që është edhe këshilltare e tij, u takua me ministrin e brendshëm australian, Pete Dutton, që rezultoi i infektuar me koronavirus. Koronavirusi tremb edhe shtetin islamik. Organizata terroriste kanë nxjerrë një udhëzim me këshilla për të ndaluar përhapjen e virusit COVID-19 dhe fton besimtarët të falen për të mos u prekur nga kjo sëmundje e rëndë. Koronavirus duket se ka trembur edhe shtetin islamik. Organizata terroriste ka publikuar në të përjafshmen Al-Naba të gjitha rregullat që duhen ndjekur për të evituar infektimin me COVID-19. Në artikull ka informacione të përgjithshme mbi pandeminë, por këshillat nuk janë shumë të ndryshme nga ato që ka publikuar Organizata Botërore e Shëndetit, si lani duart shpesh, ruani distancën prej 1 metër nga njëri tjetri, në rast të kundërt përdorni mask, shmangni udhëtime drejt vendeve të prekura me koronavirus, mbuloni gojën me bryl ose facolet kur kolliteni e të tjerë. Por mes direktivave të dhëna nga Shteti Islamik është edhe besimi në Zot. Ata ftojnë besimtarët të kenë besim tek Allahu, siç shprehen në artikull, dhe sugjerojnë të kërkohet mbrojtje prej tij. Virusi, i cili vatrën e parë e pati në Wuhan të Kinës, deri më tani ka infektuar më shumë se 128.000 njerëz në nivel global dhe ka vrarë më shumë se 4.700 persona. Familja e kryeministrit kanadez Justin Trudeau është në karantinë. Bashkëshortja e tij, Sophie, është prekur nga virusi dhe bashkë me të do të qëndrojnë në izolim e gjithë familja. Kryeministri kanadez Justin Trudeau dhe bashkëshortja e tij Sophie janë në karantinë, pasi kjo e fundit ka rezultuar i infektuar me koronavirus. 44 vjeçaria ju nënshtrua analizave pasi kishte shfaqur simptoma normale gripi, si ethë dhe temperaturë pas kthimit nga Londra e Britanisë së Madhe. Sipas deklaratës zyrtare lëshuar nga zyra e kryeministrisë, gjendja e saj është normale, kurse lideri kanadez është në gjendje të mirë shëndetësore. Edhe pse nuk ka shfaqur simptoma të COVID-19, 48 vjeçari do të qëndrojë në vetë karantinim për 14 ditë. Ai do të vijojë të punojë nga shtëpia, kurse takimet e planifikuara sot ballë për ballë me krerët e provincave do të zhvillojë me telefon. Në deklaratë ndërkohë nuk thuhet nëse në izolim do të jenë apo jo dhe 3 fëmijët e çiftit. Autoritetet shëndetësore po kryen verifikime dhe analizat e të gjithë personave që zonja Trudeau ka takuar javët e fundit. Kanadaja ka pak më shumë se 100 raste të konfirmuara me koronavirus, 50 prej të cilëve u regjistruan vetëm gjatë kësaj jave. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.